Se unë e kisha pak më thjesht vendimin, sepse, si që tha dhe Ermali, unë jam pjesë e shtëpis, kam kaluar një karierë, një pjesë karierës time të mirë këtu, dhe normalisht që e ndjej, edhe si detyr, por edhe jam rritur të kjo skuadër, sepse këtu e kam pas fillimin si trajner. Ka shumë largime dhe afrime përsa i përket jo vetëm stafeve, por edhe lojtarve. Kjo bën që vështirësin, i rritë shkallën e vështirësis që të kualitohet dhe të arrijet në atë emërusin e përbashkët që të vinë dhe rezultatet. Pra në futbol gjithmonë faktori kohë është kryesori që t'jep mundësin që ti të dalësh në një konkluzion për arritjen se si ti ke punuar dhe ç'a projekti është ky.